Vici i lopës ose çdo bakti që del nga stalla, ai nuk ka pa dritë dhe është vështirë për ta fut mërë. Ne u mundu me izolua, me fut në stallën ku na doli, bashkë me gru. Ai ishte shumë i vështirë, unë me pa hirë për të cilu vicin, për të ndalua, e kam godit gruën me një mjetë presë dhe i a shkatu vdekje e me një hershë. Pasi në dhe kjo, kam lejmëru policin, kara policia, jam arrestuar, jam dënua me 8 vite burg, me sillet mirë, me ligjet e shtetit, kam përfituar rreth 2 vjetë, kam dalë me 6 vjetë, e pak muj jam liruar.